Ishte libretja Gjakovo me ardhe, unë kërë që në unë be, Krypë me marre, unë kërë që në unë be, Krypë me marre. O, lodhe pa qa kurashi. O, hajde birë, be Qysh je? O, që mujtë për pas? Ku ke lodhë? Jo. S'po të thon puna marrë se s'ko ka të punu hesh Jo, ko gjo. më shka më punu më svejt. Birë për pas? A je për punë? Po, mëra më punu kom dalë. E zlo. Hajde, birë. Brek. Çfarë brek ki? Brek. A dush me mish a me djall? Me mish. Besa me mish s'ka o për bac. Ani hajt futja me djathë që ty. Dy cobiq. Ku me marri? S'ka as me djathë hiq. Shaka vlla s'pas ka brek. A ki toplia? Toplijet a i dush me marmalada me gjizë. Je më me marmalada për fëmijë, me gjiza ma. E, me gjizë ku me marrë për bac s'ka. Nuk ka jo. Ani hajt ama që si me marmalada, çka ku me but? Ku me marrë as ato s'ka. Shaka vlla, a ka samuna? E, samuna. A i dush frangjull, a i dush petalka. Që tash me se më qitë ti mu, kësi asi ama i samun çfarë dush, çfarë të kish, hiç s'po zgjedhi. E, se shako, o, s'ka për pas kurfare hiq. S'kia samuna? Jo. Shaka, a ka buk, hajt buk thatë, vlla, buk thatë, ha diçka veç. Buk. Bukën a dush të bardhe a të zeze. Bardhezi ama i buk. A ki me ngjyra digitron? Çfarë dush bukë më rama me s... O, s'ka për pas. Mërë se mund? O, s'ka bra, di shqip, s'ka. Pse vlla, s'ka, a të shitën a? Jo, mërë si në shit, po nuk kim qitë hiq pa qesim kur gjonë se s'pa shitet sen për bas. Krizë nuk pa blen populli kur gjonë. Qysh si e të qitë kur gjoa? Hiq kur sen. E shëpi mon dugojnë, badi ova që e ka të mshele. Qysh the? Po thëm, masi si e të punju, Po. mshele. Thurë me mshele? Po, mshele krejt. Kur gjoa s'ko këtë Mos qitë. Mas goja të thë, po që mshelet furra. Pa duhet për punua, për shohë çfarë krize.